Një ngjarje e rënd ka ndodhur të enjtën në familjen Krasniqi në Pej, ku humbi jetën familjari i tyre, 50 vjeçari Anduen Krasniqi. Sinjali mëson se 50 vjeçari është gjetur pa shenja jetit e varrezat katolike në rrugën UÇK në Pej. Ekipi mjekësor pas ekzaminimeve për shenja vitale e ka konfirmuar se viktima ishte pa shenja jetë. Ndërkohë në vendin e ngjarjes ka ndalë edhe njësitet policore ku kanë bërë ekzaminimet e nevojshme. Me urdhër të prokurorit të shtetit, trupi i pajeti viktimës është tërhequr për t'u dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për Obduksion, teksa ka nisur hetimet për të zbardhur rrethanat në të cilat ka vdekur Krasniqi. Për vdekjen e tij kanë njoftuar edhe miqtë dhe familjarët, ndërsa kanë bërë të ditur se varrimi i të ndjerit bëhet më 24 qershor 2023 në varrezat e qytetit nga ora 15.